Qëllimi i projektit Kultura për ndryshues të rinë fillimisht ka qenë që toka ta bëjë një rrjet të zim të supervullnetarëve që i ka në dikun rreth 15 komunat të Kosovës, edhe të ju jap atyre mundësinë që të ekspozohen ndaj ngjarjeve kulturore, për shkak se siç e dim fatkeqësisht të rinjt në vendin tonë nuk është se kanë shumë mundësi që të ndjekin ngjarje kulturore, edhe pak a shumë këto dyja domethënë janë si qëllimet kryesore, që t'i ekspozojmë të rinjt ndaj këtyre ngjarjeve kulturore, t'i hapim pak diapazonin, të mësojnë, të kritikojnë ndoshta edhe artin e kulturën, ta kuptojnë më mirë, po edhe të bëjmë një lloj rrethëzimi të takohen supervullnetar për komunave të ndryshme, duke i parë këto ngjarje kulturore. Projekti ka fillu në tetor të vitit 2019 edhe mënyra se qysh ka funksionu ka qenë që grupet të ndryshme të supervullnetarve, dikon rreth 30 supervullnetar të përcjellur nga lider të klubeve të tyre, kanë ardhë në Prishtinë dhe kanë ndjek çdo të shtunë ngjarje të ndryshme kulturore. Toka ka memorandum me bashkëpunimi brenda këtij projekti me Kinemana ABC, me Galerinë e Arteve, me Teatrin e Kosovës, me Muzeun Kombëtar dhe atë etnologjik dhe me Filharmoninë e Kosovës. Pra në këto 5 institucione, çdo të shtunë, pra 4 herë në muaj, kanë ardhur grupe të ndryshme të supervullnetarëve edhe i kanë ndjekë këto ngjarje kulturore. Kanë ndjekë shfaqje, kanë ndjekë koncerte të Filharmonisë, kanë pa filma në Kinemana ABC, edhe janë njoftu me njëri tjetrin. Edhe ndoshta pjesë shumë e rëndësishme që ka qenë e projektit që do të thonë nuk është se vetëm kanë ardhur dhe i kanë ndjekë këtë ngjarje, po ashtu në fund të secilës ngjarje kanë ardhur në zyret tona dhe kanë diskutuar bashkë me trajnerët që i kanë qenë në këtë projekt dhe kanë diskutuar se çka kanë kuptuar për gjatë kohës sa i kanë pa ato ngjarje. Po mund